Nga kjo çadër greve urie vetëm pak metra largu vendit, që prej kësaj jave do të lindë në spektrin politik një parti re. Të nguhyarve në grev, nga shtresa ishte për ndjekurve u janë dashur 15 ditë izolimi që të hartojnë të hedhin në publik partin Alianca Nacionaliste Kombëtare. Shumë kërkesave që kam, emrin e partisë e ndryshem, nga partia drejt më ora, partia Alianca Nacionale Kombëtare. Kauzat pak a shumë do të qëndrojnë, i kam fjallën për ato që i kemi njohur edhe në këtë grev. Pa diskutim. Është pa diskutueshëm. Ndërsa në çadër po jepen detajet e fundit të formacionit të ri politik, ishte për ndjekurit sfidën e parë e kanë të njëjtën, për balljen sy me sy me deputetët e kuvendit, ndaj të cilëve kanë lajmëruar që nuk do t'i kursejnë edhe veprimet ekstreme. Pse janë tremur për makinat? Këta kam vrarë njerëzit tanë. Në stan do t'i vrasim këta. Makinat nuk i kanë tyret, i kanë të vjedhura me gjakun tanë, me gjakun e këtij populli të Mirën, që vuan për bukën e gojës. Dhe këta vinë bëjnë kashëllik këtu me nga 150.000 euro makinë, Range Rover. Ku janë këta? Që janë këta? Pronarët e Shqipërisë janë? Por të njëjtën janë organizuar edhe të përndjekur nga qytetet të tjera për t'i bashkuar këtë reagimi në trajt proteste. Kjo është dita e 15 e grevës urisë dhe tre prej krivistëve janë në gjendje jo të mirë shëndetësore dhe për këtë arsye janë dërguar në spital.